I nderuari auditorium, ju përshëndesim nga ky podium. Ky është edicioni jubilar dhe i rregullt i lajtmeve të çrregullta. Edhe jeta herë që dalim para jush për me u thënë të gjithëve. Sonte do ndiqni ku i kanë kryetarët, çka do bëhet me grupat deri në mandatin e ardhshëm. Pse lidhja elektorale e shtetasve është partia më e madhe në këto zgjedhje e shumë të tjera. Na ndiqni. Të ndëruar shikues, fushata vazhdon me të shtata. Në qytetin e Shkupit ndodhi për herë të parë që në mes të kampanjës të ikin dy kandidatë, një për komunë dhe një për qytet nga një qytetar. Ata, deri atë ditë, ju shkonin pas qytetarve, por këtu ju doli dardha me bisht dhe nuk u bëri dobi asë një gisht. Ja skena ikjes të kandidatve nga votuesit. Interesira tua, ja sam građanin me Gjurče Pitro. Ma tani ovde kad ste ili ovde? Ja bu vas sada živam, što me pobilete na kvase. Në midis të fushatës pam që shumë gropa vazhdojnë të qëndrojnë. Andaj, ne u interesuam se çka do bëhet me gropa deri në fushatën e ardhshme kur ndo kujt, ndo një herë, ndo shta dhe do t'i kujtohet t'i mbulon këto gropa. Asë një parti nuk pranoj të prononcot për këto qëllime afat gjata, pasi kretë mireshim me thashe theme dhe fushata. Dhe, i vetmi subjekt legal dhe legjitim që pranoj prononcim, ishte koalicioni i unë Lesh Integrim. E, jo se po lavdrohem tash, po, shu është puna. Po, duhet me pranuar, vetëm lidhja elektorale e shtetasve ka dhënë prek se çka do bëhet me gropa deri në atë vjet. Lajtme ekskluzivisht siguroi se si janë bërë llogaritë disa votave në një komunë. Ne jemi të vetmi që edhe pse nuk i kemi tabelën, dokumentet, flamastera dhe numrat unikat, e gjetëm se si shtohen votat dhe numrat gjutura. Pra, si u bën 2 plus 2 të bëjmë 5. Matematike, pa parë, gjithë mekanizmat ndërkombëtar janë angazhuar se ku gjet një shi që i ushtua 4 shi që 2 plus 2 të bëjmë 5. Dhe, ja, 2 plus 2 nuk bëjmë 4, po bëjmë 5. Por, ne kemi edhe videon ekskluzive nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor për ku e kuptuam këtë metodë. Lajtme, po ashtu mësoj se çka ka dashur të thot me fjalin kryesore kandidati kryesor duke lexuar mendimet, qëllimet dhe strategjinë e këtij kandidati. Ja, së pari fjalia e montuar dhe mande edhe versioni i dëshmuar. I toj që se bavi so promjena na imenja, ulici, kipovi, vamo, tamo që poshnat kao što mi prajle mene 4 godine. Ky ishte versioni i montuar, ndërsa tani, vazhdoj me versionin e dëshmuar dhe shikoni se çfarë ka dashur në të vërtetë të bëj ky kandidat. Nga krej që u bë në fushat dhe këto zgjedhje, ne evidentuam se lidhja elektorale e shtetasve ishte dhe mbeti forca kryesore politike si pas çdo matematike. Këto e dëshmon edhe fakti se një nga partit konkurente vetëm pas lajtmeve tona filloj të nxirë disa video qesharake. Kurse, një tjetër konkurente juni, ja, organizon koncert humoristik me artist të importuar nga një shtet të huaj të cilat, do aktrojnë se janë dru dhe stupca në parkun e një komune dhe, ama ju lutem, mund në termin kur ne i japim lajtme tona. Konkurenca është e shëndosh, por ajo nuk pengon, ajo ndihmon. Mos gjelozoni, por lironi, se lajtme natë dit, të vërtetat me i dit, të vërtetat me i dit, të vërtetat me i dit.